Do senet edhe blerimi që tha, por du me pas parasysh se une që shë kom dëgju kohën e fundit që edhe përshkak kushtet atmosferike përfasuse Kosovës kam rinë në ditën e ndeshjes, dhe me thonë në ora 10 më ngjez dhe nuk kam pas shumë kohë për pushim, se o në lu fluturimi, u duf prap më këthy në hotel, tani prap më ngjez më këthy në fluturim, edhe jo, normal që ndikon jo veç fizikisht, por edhe psikikisht. Po, për me qenë korekt, duhet me theksu se me të vërtet, përfaqësuesja jonë ka hyp në aeroplan, ditën e mërkurë mazdite, kam prit një orë në aeroplan, pastaj është lajmëru që aeroplani ka defekt, është dashtë me u këthy në hotel, me ra me fjetë në ora 3 mëngjezit janë zhu. Prap, janë zhu. Për me shku në aeroport në ora 6, kam fluturu, një mëjtë kanë qenë në hotel, kanë shku për Cyri, pastaj me autobus për Bern, më bërë në ora 11 kanë brinë hotel. Ajo është një farë distancët 2-3 orë, 3-4 orë është Cyri-Bern. Cyri-Bern, nuk e di saksisht mirë, po... Për qenë, për ata, për afërsisht është... Edhe kam pas, në më thonë, ko me pushu një orë, me hongër drekë, për sëri me pushu, po krejtë, mbi këte, më fundë, më thonë, në mramje ka qenë ajo që përmendet ti, përshka kështuhisë së borës, kur është dasht me unis përfaqësuesja jonë për në palestër, ka ardhë lajmi që reprezentacioni i kombëtarja e Zvicrës tash është nguju për shkak të stuhisë së borës me autobus. Si pasaj atyri u këtë konvenu, krejtë kjo për duket? Po, Friburgu me Berne një 27 km, 30 minuta, 40 minuta me autobus, po edhe aty dikonët 2 orë ka najtë në lobby. Nuk po du me arsëtu. Mirë, po kjo është ajo që ka ndodhur atë ditën e ndeshës një ditë para prakisht. Po, do të me pas parasysh e para që nuk ka egzistu një farë agresiviteti në mbrojtjes e përfasuses sonë, do të me pas parasysh se nuk ka qenë mbrojtja një me një këcimet nuk e kemi pas, e që 25-22 këcimet sull me pas, topët e humbur, dhe shuta pare zonë, nuk thjeshtë edhe nuk në kanë leju me lujtë atë lojën tonë. Duhet me posë parasy se Musobi nuk ka qenë ekipa e skuadrës, edhe se Musobi është një playmaker që lujtë mbrojtja agresive, plus Samir Zekici, Valjon Bunjoku, janë edhe dy letarë që lujtë bashkë në bashkim, edhe une veç do të me thonë e një sen se besoj, une këmë folja edhe me direktorin e përfasusës edhe me trenerën në dufë më fëtuja edhe Alti Morina. Pse po thomë? Se Djoli, do me thonë, ka pos një, këtë gjusën stenor, ka pos, do me thonë, lojtë e mira, agresivitetin e ko, bile Djoli ka mujtë me shëzhu diso minuta, se është une po thëmë është si gjarë për që mundet, do me thonë, me depërtu, mundet me lojtë, me dhonë një energji në përfaqësuese, sepse prapë duhet më orientu në ata lojtarë që ishin, do me thonë, që e kam pos kontinuitet në lojtë. Qa do me thonë, se e dini që Dardoni ka qenë 6 ditë jashtë fushës, po ashtu Mohamed Janjeva u lëndu, edhe do lojtarë të tjerë nuk ishin në formë, po prapë se prapë janë ftu prej përfasuses. Edhe kjo ndo me thonë ndikon në përfasuses, po së qërish në pregaditin fizike që Zvicra do me posë parashqës se nuk është në njëtë në Zvicra si marja që ka lutë kundër Kosovës, ata kam ponu kogja mirë, jo veç me përfasusen, por kam ponu edhe në skuadrat e tyne dhe normal që punën e tyne e përcjell edhe treneri përfacuses, e përcjell edhe federata dhe në fund thjesht ka qenë një për mu një deklasim total nga ona e Zvicrës. E keni po që veç 2 qerekte kemi shënu 18 pik, kjo nuk ka ndodhë në histori që një përfacuses i përfacuses e Kosovës me shënu 18 pik për 2 qerek. Dhe ato kundër Zvicrës. Edhe ato kundër Zvicrës, po du me pos parashys se Zvicra e ko tash një program për zhvillimin e lojtarëve, po së qërishë e kemi një ekip Friburgi që ka morë pjesë në FIBA Eurocup në Champions League, që ko lojtarë të mirë, mu i me thonë edhe Bars Lojës që janë lojtarë Zvicran, e jepin shonsën edhe lojtarëve trive, por prapë se prapë për mu është një rezultat jo i mirë. Kemi bisedu edhe me njëherë mas ndeshës në rastin e ftesës për marë sonte, zhgënimi ka qenë i madhë. Asti asune atë natës kemi mujtë me flajtë. Ka qenë një disfat e randë. Po e vërtet se une isha edhe pjesë e përfasuse se edhe une ndjenë si mu konë në lojë
e kum djenë si mu kom pjesa e tyne dhe çdo humbje e përfasusës është edhe humbja jeme personale. Prandaj jemi këtu edhe të bisedojmë rreth kësaj për të marrë hapa të tjerë. Unë mendoj që edhe një fakt. Unë mendoj që ndoshta të gjithë ata lojtarë që kanë qenë pjesë e përgatitjeve është dashur të jenë edhe në këtë ndeshje. Qoftë si shikues pavarësisht edhe aty fitohet një përvojë. E jo të bëhet një delegacion ku me di sa i madh e të lehen anash basketbollist të cilët mund të jenë e ardhmja e basketbollit Kosovës. Mu më vjen mirë që njëri prej atyre që më ka kënaqë në këto dy ndeshje është edhe Ron Ukaj. Atë duhet të mendoj kryesia e PS që shumë më tepër minutazh t'i japet atij djalosh.